Në vend të dekriminalizimit të jetës parlamentare, u shkua përpara me kokëforci drejt kriminalizimit të pushtetit vendor përmes kandidimit të personave me rekorde kriminale për kryetar bashkish nga Dyshja Ramameta, si dhe ndava shqetësimet e mëdha për zhbërjen e standardeve zgjedhore gjatë zgjedhjeve të 21 qershorit. Diskutuam për problemin e korrupsionit, pra diskutuam për tre problemet kryesore, tre sfidat e mëdha ekzistenciale me cilat ballafaqohet demokracia sot dhe ardhmja europiane e Shqipërisë, që janë krimi, korrupsioni dhe zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Me presidentin Schulz ndam pikpamje se një angazhim konstruktiv i palve do të ishte rruga e duhur për të zgjidhur këto probleme ekzistenciale dhe unë e sigurova se Partia Demokratike dhe Opozita dhe unë personalisht jemi të angazhuar dhe të vendosur për të ecur përpara me përparësit, duke nisur spari me dekriminalizimin, duke bërë qartë se nuk mund të ketë integrimi europian të vendit me kriminalin parlament e kryetar bashkish, nuk mund të ketë e nuk mund të pretendohet, është e pasinqertë, çdo ligjërim, çdo retorik, çdo përbetim për të ardhmen europiane të Shqipërisë, kur e sotmja kutërbon nga akte të papërgjeshme politike, siç është kandidimi i personave me rekorde kriminale për kryetar bashkish apo mbajtja në parlament e personave me rekorde kriminale. Së dyti, problemi themelor është ai i zgjedhjeve, i votës, i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, dhe kërkova ndihmën e presidentit të Parlamentit Evropian që në bazë të raporteve fillestare dhe përfundimtare të OSBE-s, ODIR-it dhe të Këshillit të Evropës të rikthejmë në vëmendje të institucioneve europiane domosdoshmërinë për të vepruar si në rrafshin legjislativ dhe institucional, edhe në rrafshin politik për të rikthyer standardet zgjedhore që u shkatruan nga kjo dyshe, nga kjo mazhorancë me 21 qershor. Dhe së treti për luftën ndaj korrupsionit, i cili është i lidhur me krimin dhe me zgjedhjet e kapura, 150 milion dollar që i mungojnë doganave dhe tatimeve të shtetit, një pjesë prej cilave padyshim janë përdorur për të blerë masivisht votat në procesin e 21 qershorit, por nga ana tjetër 150 milion dollar që i mungojnë pensioneve, rrogave, shkollave, shëndetësisë, ndihmës ekonomike, sepse kanë përfunduar në xhepat e oligarkisë dhe klientelës qeveritare, janë një kampanë konkrete alarmi për shkandë lartë korrupsionit në cilën po e zhyt Shqipërinë papërgjeshmëria dhe korrupsioni qeverisë Rama Meta.